Na bëj një, një panoram të përgjithshme të gjithë kontekstit politik dhe të pritshmërive që janë aty. Ndoshta në bazë të sondazheve që mund të kenë bërë partit politike, po edhe, edhe shoqëria civile në bazë apo televizionet në lidhje me rezultatin. Kush pritet ta qeverisi Malin e Zi? Në bazë gjithë këtyre krizave politike që ka kaluar që ne shpjegoj Esmeralda për pak. Çfarë pritet nga rezultati këtyre zgjedhjeve? Dhe mbi të gjitha faktorët shqiptar, sa ndikues do të jetë? E mira kryesore është që për momentin dy grupimet kryesore shqiptare me sa duket e ka fituar se cili për tyre nga një deputet, sepse pjesëmarrja e ulët dhe penetrimi i elektoratit shqiptar prej populizmit të Abazovicit dhe edhe të partive të tjera me propozime ekonomike shumë diellse, mund të acceptonte më tutje trupin elektoral shqiptar dhe mund të lidhe partitë shqiptare etnike pa deputet. Për momentin, deri tani sa janë numëruar votat, duket që qoftë forumi shqiptar me në krye Nik Gjeloshaj dhe qoftë alianca shqiptare me në krye Genc Imanbegu, të dyja duket se për momentin e ka një deputet. Ngjelle për të parë akoma, po paka shumë trendi është i njëjtë. Për sa i përket po themi pritshmërive në nivel makro, është me të vërtet interesante situata. Rezultatet e tani tregojnë që Evropa SAD, ose Evropa tani, ka 23 mandate, ose 25.7%, pra është partia fituese me numërinë e deritanishme. 23 mandate, thua? Po, 23 mandate ose 25.7%. 25.7%. Po, Adri? Po, DPS-i ka diku tek 23.4 dhe pasaj të tjerë të vazhdojnë me 15%. Partia URA, që është në Shqipëri, shpesh e gazronjë, dhe kujtojnë se URA është bashkimi, po themi, i dy brigjeve të lumit, në fakt është Ujedi Jena Reformska Akcja, është një parti qytetare, multietnike, që si vjetë garon me demokratët e Beqicit. Kjo parti për momenti ka 12.3% të votave ose 11 mandate, deri tani. Kjo është goxha pak, sepse veç Beqiqi në zgjedhjet e 2020-s ka pasur ai vetë ka pasur 10 mandate. Pra ka një shfryrje, po themi kjo gjë, po gjelet për të parë ende. Mandej, varion pasaj 6.9% janë boshnjakët, Demos dhe SNP-ja, parti tradicionale janë 3.4, vëzhdo më radhë. Ajo që është interesante, se kjo parti, Evropa SAD ose Evropa SOT e ka kushtetutë. Esmeralda me drejtë e tregoi që është krijuar nga dy eksponent ministra të partisë Krivo Kapiqi, të dy serb faktikisht. Dhe propozimet e tyre elektorale kanë qenë shumë interesante, kanë qenë të pastra politike, ekonomike, ka shumë me dimension të pastër populist në fund mënyrë, që është një klim krejt ndryshe nga 2020-a. Pra kemi një përmbysje të klimës, kemi një distancim nga një debat i madh i brendshëm që ka karakterizuar Malin e Zi në dy zgjedhjet e paralajmërisë, në 2016-ën dhe në 2020-ën. Çelësi ose thelbi i konfliktit ka qenë DPS-i pro Malin e Zi dhe dimensionit pavarësisë, përkundrejt koalicionit të partive serbe dhe partive të tjera të opozitës. Kjo klim ka munguar në këtë zgjedhje, pra nuk është debati 2020 ose 2016, si ka qenë goxha i acaruar në këtë dimension, dhe ka qenë një debat i brendshëm elektoral kryesisht në hullin e propozimeve ekonomike. Propozimet e Evropa SAD janë në të pas të populiste, për shembull kërkohet që rroga minimale të vendoset 700 euro, propozimi dytë kryesor është që pensioni minimal jetë 450 euro, dhe propozimi i tretë është që dita e punës ulet nga 8 orë në 7 orë. E kuptoj. Të cilat janë padyshim tre propozime populiste që vështirëse Malin e Zi me borxhin publik. Janë joshe, po me borxhin publik që ka Malin e Zi është edhe me situatën e brisht të ekonomisë janë vështirë të realizueshme, por janë populiste dhe nuk është më pas si thua ai debati që ka dominuar lojën politike në Malin e Zi, që pitej për Gjukanovicin dhe Malin e Zi e pavarur apo influenca ruse. Tani kjo është pyetje e madhe, nëse këta dy liderë të kësaj partie që po merr pushtetin ose do marrin mandatin për krijuar qeverinë, pasi fituan tashmë edhe zgjedhjet presidenciale,
A janë këta një dorë e fshehur, e rafinuar, e maskuar, e Beogradit, Serbisë, apo thjesht është një valë e re politike në Malezi?